Përshëndetje nxënës. Jemi përsëri në lëndën e Abetares. Për sot tema është pjesë leximi dhe ripunim I faqes së Abetares në të cilën ndodhet pjesa e leximit. Shohim me kujdes figurën. Çfarë dallojmë në figurë? Siç e shohim, është natë. Natën po dizëllojnë. Kush dizëllojnë natën? Natën po dizëllojnë dizëllonjat. Ndërkohë, shikojmë me kujdes, shikojmë edhe disa fëmijë. Si mendoni ju? Çfarë po bëjnë fëmijët? Besoj se e menduat se çfarë po bëjnë fëmijët. Besoj se e krijuat një ngjarje rreth figurës. Ndërkohë, të shohim se çfarë ka ndodhur. Dizëllonjat. Dizëllonjat është titulli I vjeshtës që ne do të shohim sot. E shohim me vëmendje. E lexojmë së bashku. Xixa xixa si shkëndija, terri tokën kur mbulon, me fener në shpinën ndezur, cicëllonja cicëllon. Kalojmë në strofën tjetër. Sa gëzojnë vogëlushët, pas dizëllonjës vrapojnë, do njërën prej tyre kapin, për në shtëpi nëzitojnë. Pasi ne e lexojmë me vëmendje tekstin, shohim që ky tekst është një vjeshë. Pse është një vjeshë? Si që shohim, është organizuar në strofa dhe çdo strofë ka edhe vargjet e saj. Shohim që vjesha jonë me titull Cicëllonja ka dy strofa dhe se cila strofë ka nga katër vargje. Ndoshta, keni ndonjë fjalë që nuk e kuptoni. Mësuesja ka menduar këto fjalë. Terri. Terri tokën kur mbulon, pra ishte një varg në vjeshën e dhënë. Çfarë do thotë? Errësira. Pra, terri tokën kur mbulon, errësira tokën kur mbulon. Fener, si fener në shpinën ndezur, në shpinën e xixëllonjave. Çfarë është feneri? Pra, është një mjet ndriçimi. Ashtu si na ndriçon feneri natën, të njëjtën gjë bëjnë edhe xixëllonjat. Pra, edhe autori prandaj e ka shkruar si fener në shpinën ndezur. Në qoftë se në vjeshtën që lexuam keni ndonjë fjalë tjetër që ju nuk e kuptoni, mund të pyetni më të rriturit apo mësuesën tuaj. E lexuam vjeshtën. Mund ta lexoni disa herë dhe vetë. Do bëjmë disa pyetje rreth vjeshtës. Ndërkohë, pyetja e parë është: kur xixëllojnë xixëllonjat? Si mendoni? E mbajtet mend kur lexuam vjeshtën? Pas kujt vrapojnë vogëlushët? Si ndihen vogëlushët? E japim përgjigjen njëra pas tjetrës së bashku. Vazhdojmë. Kur xixëllojnë xixëllonjat? Ne e pam që xixëllonjat xixëllojnë natën, sidomos në stinën e verës. Pas kujt vrapojnë vogëlushët? Ne pam që vogëlushët vrapojnë pas xixëllonjave. Si ndihen vogëlushët? Sa të gëzuar ndihen vogëlushët ishte në një varg të vjeshtës. Pra si ndihen vogëlushët? Vogëlushët ndihen të gëzuar. Këtë vjeshtë mund ta lidhni edhe me situatën tuaj në jetën e përditshme, sidomos në sinën e verës, të gjithë dilni jashtë. A ke kapur ndonjëherë xixëllonja? Mendoj se po. Gjithsesi, nëse po, shkruaj se si je ndier. Pra mund ta paraqitni me disa fjali ndjenjat tuaja se si jeni ndier kur keni kapur xixëllonjat në stinën e verës, që është edhe një stinë që është ngrohtë, keni pushim dhe mund të ndilni edhe jashtë për të luajtur. Ndërkohë, argëtoni duke kapur edhe xixëllonjat, sepse janë me të vërtetë të bukura. Është një veprim që ju jep kënaqësi. Me qenë se jemi të shkronjat, ne do të punojmë edhe një ushtrim në vjeshën e dhënë. Çfarë do të bëjmë? Do gjejmë fjalët që kanë shkronjën në trup të tyre. Beso se tani të gjithë jeni të gatshëm dhe jeni me të vërtetë të saktë në kryerjen e këtij ushtrimi. Vazhdojmë së bashku. Xixa, xixa. Shohim që
fjala dziza, dziza, ka shkronjë në trup të tyre. Vazhdojmë fjalë tjetër. Dzizëllonja. Edhe fjala dzizëllonja ka shkronjën dz në trup të tyre. E kemi në fillim dhe e kemi edhe në mes të fjalës. Dzizëllon. Përsëri kemi fjalë me shkronjën dz, e cila ndodhet në fillim shkronja dz dhe në mes të fjalës. Dzizëllonjës. Përsëri kemi fjalën në të cilën ndodhet shkronja dz në fillim të saj dhe në mes të saj. Nxitojnë, ecin pra, shkojnë me të shpejt, ndodhet shkronja dz. Tani ne në faqen tuaj të abetares kemi edhe një ushtrim të tillë. Do ta shohim me vëmendje dhe do ta punojmë së bashku. Rendit fjalët për të ndërtuar fjalit. Ju e dini që fjalia përbëhet nga fjalë. Fjalët janë të rendituar njëra pas tjetër si pas kuptimit. Këtë gjë do të bëjmë ne tani së bashku. Kam dhënë fjalët tokën, nxe, dielli. Si mund të i renditim njëra pas tjetrës këto fjalë për të ndërtuar fjalin që fjalia të ketë kuptim, që nga jo fjali që ne do të ndërtojmë të marrim një informacion? E menduat? Besoj se jemi gati ta ndërtojmë dhe ta shkruajmë së bashku. Fillojmë. Dielli nxe tokën. Kjo është fjalia e parë që ndërtuam duke renditur fjalët e dhëna sipas kuptimit. Kalojmë me fjalinë e dytë. Kam dhënë fjalët nxe, çanta, libra, shumë. Përsëri të njëjtin veprim. Do të renditim fjalët për të ndërtuar fjalinë e saktë. E menduat? E ndërtojmë dhe e shkruajmë së bashku. Çanta, nxë, shumë, libra. Vazhdojmë me të tretën. Fjalët që kam dhënë. Retë, qielli, nga, unzi. E menduat? E shkruajmë së bashku. Qielli, unzi, nga retë. Fjalit e ndërtuar i lexojmë edhe njëherë së bashku. Dielli nxë tokën. Çanta nxë shumë libra. Qielli unzin nga retë. Shikoni edhe njëherë me vëmendje, në fillim të fjalis, kemi filluar me shkronjë të madhe, dhe në fund të fjalis, kemi vendosur shenjën e piksimit. Tani është rada juaj. Do t'i përgjigjni pyetjes, duke u mbështetur edhe tek vjesha që kemi lexuar. Pse dizëllonjat duken të bukura? Me kënd gjajnë ato? Çfarë bëjnë ato? Dhe ju do t'i përgjigjeni fjalis. Do t'i përgjigjeni me fjalit të plot. Ndërkohë, do t'a lexoni bukur vjeshën, do t'a mësoni përmendsh dhe do t'a interpretoni bukur në të recituar atë. Duke ju uruar punë të mbarë dhe duke ju thënë faleminderit për vëmendjen, miru pafshim në orët e tjera që do vijojnë.